Mirëse ardhë qok, unë më graniti, o sa t'i na këthy me GTOP, sa dhe këmë këthy një prej kërëve ma legendore, sa dhe këmë këthy Goth Dyshin, ka mungu që një kod Goth s'ku mbo video me to, qas ju ka mungu dhe juve, mund si shdjen këtë video me i bo ma shumë se 2000 lojka, mos harani me prek like edhe me i bo ma shumë se 2000 lojka, ta është djemi ja spjegoj paka shumë që kena me bon që të video, nashta vishë edhe peshin në titull, ka me kon që video, po besaj kam jalon titullin në party me Goth Dysh, kështu që kena me shku me një party e kam që të karakterin ideal e gjeta, mdo këtë ke mekanik i kjera ose që të diqka, po mdo ki vejshën ta mën për party. Kena me shku të qaj party, qëlimi është me bon një vrosje, na i kanë jep një fire bond dhe na i kanë jep 30.000 dolar për me vro një njeri, para se me vro ato, në fillem vishë kam plan me shku me Goth Dysh, me këshyr apo në zona i femën, në i sense, o ka gja një farkeri legendor, edhe ka gjaj hojrit me përmenzon fena. Okej, për njëse me herë, nuk është shumë larkë party, nashta dhe e bëj notë kur të mërin ato që më dok pak ma mirë party, se nuk është që bëna i kush party në 12 ditë, nej, se ka që bëjnë në 12, po jo që atë shumë, zakonisht notën bëjnë party, të këshyrëm, se nuk më e dërej shumë notën loj, po prapë se prapë, që se i ka hi e lojna notë, okej, që atë jam një parakale me Goth Dyshin, ma boni një grithë s'ko lidhje, si të shojnë që a Goth Dysh kërri mirë me herë kanë qef me prejkë pa kërë tjera. Okej, party du të me konë që të dikonë, që adjen, që ku party veç janor plët kërë, që në qëfar kërë tjera të lata, pas ka norë me Bugatti edhe zentarë në, dy kërë të lata, që adhe këto pas kam parku një Bugatti, që adjen me lojnë a golfin këto ja veç pak, duna me këthy për mas, veç pak, e cëm përpora, mira, e parkojnë a qëto golfin, e lojnë a parking, tash kur dolin femnat, nuk thojnë, wow, që është farë Bugatti i kujnë apë, thojnë, wow, që është farë Goth Dyshi, edhe me herë lypin me ronë kontakt me mu. Okej, të këshyru më pënalojnë me hi, se hymja me pore nërmaj. Aba me hi? 2 euro hymja? Po, bre, vesh përjet, hajtë se qëtasht ka dhej qëshi, 2 euro këka djem hymja, s'ko kuptem. Mas jo 2 euro hymja, e bojnë anë një strategi tonën, ecëm, edhe pak, shu karakter ekstrem interesant, për qëj, po do këtë amën pak ma real, se sa do karakterat tjerë në këto, janë të tjerë që do kënë shumë palidhje. Okej, dollën pusht, ta më në dho përshtat me qëtë vetjë, djoll i ri. Qu, rruja. Ajë pëse i ka sytë mshelë nashta, nashta s'na shaj që po hi pa pagu. Veç pak. S'qe s'tu m'ka poju, thash që s'shaj, kjo vesh t'i kukull s'tu. S'ja ka japë rogën që s'di sopër, që ata s'pjanin që po hi pa pagu. Qe, djem, hinëm të parti, a pa pa kapim birra. Qëfore keni djem, birë pesa, kësë është në Shqipnis që është e kushaloshja, që shëko emër një. Emër ma palidhje për birë sësa kushaloshja, zërë që gjeni. Ishala s'ka ndesh më bësë për nëzërë, ku qa leoshja se taj zvonë, masi qa thashone. Okej, këtu ka kanë të tjerë djemë janë të bo... Të knu ka kanë. A dini jo të lava bre djemë? A dini me qifte lija, leni këto gitore? Dini ja? Hajde të shohë njerë? Bravo, bravo, knoqe keni. O, isho, o, ku e knoqa djemë. E prej, ka shto tash kjo vjenë më mahi. Këtë kanë më mnje kënën stat. Qau, presh partje. O, ku ku janë nesën me gjujtë, që kjeni më rëburë që a i këmbo? Unë erdha me nejtë, si, arrestun, e mëtën. E prisha partin, që e shqiptori, alo, pa hi e këno shkrejt. E mëtën, to. Shka e partit jenë, smet, ko, shuka i ikun krejt. O, shuka i ikun atje. Ej, ku ku e, në të shtaj parti. Okej, shkojnë edhe njëherë e klejnë amropa dhe e bojnë aprap, shkojnë. Okej, djem, jena këthy me tentativën e dytë, kësoj herë e dina që zbënd me i prejkë, se si ti prejku pak, vesh pak me shtu me kra me her këtë part i prishat, që këtë djem, aj persone që dhëtë me mytë është që kështë po pëndë cigore, po para se me mytë to që është ashtë po du mja të regu këtë part i në kushë orë, që kjo femna, ka në ka e këshyrë mëra, mësa ka da me gjithë burë me letra t'jo është të garantë pëllë, a më shane ka po këshyrë s'ko sem, vishë ka ja fut, pret. Ah, që shatë ja kini burë, ndo këtë me letrat Zvicrës. Valoj si kam letrat se t'kisha mërë. Nejse, unë e kështu për i me i kam, po kjo karakteri si ko, qa me votash. Nejse, djem qështu ashtë shikërë shëj se du t'me mytë që t'qaj ko ka t'u bo yoga që t'u bo. Po t'u t'na me prejkë që t'o me hishtu mës për prejko, me dollë dhe i poshtë, që kjo ka t'u lu biljardo, shumë keqë se kam bon gëto 5 milut biljardo. Para me nani, San Andreas ka pos biljardo, që u e prejka, ishola së presh. Nuk u presh, mira në regull. Që kjo tipe ka ko budaloku. Qërë, a moshkull? Pret. E, budole. Të li farë budole nga të farë partja. Ku ishtë të shonë, sa s'ka me hipa i prejkë. Që ka pinë cigore. Në dhejëdhën. Nuk i len gruja me pite shpija, ta shi ndollë këtu. Po më nëna me hipa, prejtë veç pak. Ja fëse ka përsej krejtë. Ha, qësi prejka. Shklika! O, hajde, 1, 2, 3, 4, prejtë.
Kotra, e për kotra as nuk isha nis. Hajde ma shumë, ma shumë. 3, kotra, 5. 1, 2, 3, kotra, 5. Ka 5, për di kanë ma shumë, anim, masi po bëjnë në stop, mira. Qërë, qërë, që këtë tipit jam, që këtë i ko letrat, edhe ka dënë me nëzonë që to. Ani, ani, si djetë. Kë kanë dytë zi, shkojnë, s'ko lidi. Kë kanë zi, farë. Që edhe, edhe kë ka, ka këshyrë me nëzonë. Që ta kë kanë të folë nëjë farë biznisi, që shme vjetë nëjë bonkë. Që a i kape birë, edhe të ullohë edhe birë, këtë mirë, rahat. Punt mirë, pse ja. Okej, okay, ta shabojnë atë jam, që shu thash, edina që qëllimi është me mytë qatë njerin. Mas jo qëllime me mytë qatë njerin, unë veç largona pak dikon, ku të mëj. Edhe ja futu me snajpa me orm, që me i këtaj edhe me shku me mërë por 30.000 të lorë, që na i ko bërq, aja bonda, që ka thonë që se e vronë t'i japëm 30.000. Ta qëllime me mytë qito, peshe një korë i tortë, për me mytë këto s'po di ka me shku, për largona edhe pak, për dalë nështë atë kulmi që asojnë dërtesis që anë e ishkon super me hyp, pret ku mëj e gjuj dikon prej nalt. Okej, okay, veç pak. Te gjena naj pozit mirë që mja i kryt mirë. O, oh, qëto e preko, zgudaj. Mësja prek gitarën. O, oh, mëse prek qëto se kjo është i egrë. Qoj, qoj, pa budolle. O, e preka. O, kuku, o, kuku. O, e knoqi. U presh parti. U presh parti. Mas i u presh. Qoj, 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 krejt, kejt kundër meje. Ja, nesën plumat jam. Ku është aj tipi me mytë? Nuk ka qaj se ku është. Nuk e shato. Tja fut që atë në ashtë. Nise kanë. Ah, i myta ka gjatë, a? Po Steve në e myta, Steve po e më në kresori. Ja myta dhe një rejtor. Ku shka e bre? Mira. A Steve ishtë të djemë, ma përshë një au përgjit. Jo, jo, ku ku e kejtë zion bo, a? As më e dalaj, mo. Jo, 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 nuk ka Steve. Ka i, ka i pisi. Ti me skrejt sta qa për livritin. Mos janë dalë çana ishte kanë ik poshtë diga? Nuk e di. Nej, se çfarë na na pengjem që na shtaj kena myt. Na shtaj kena myt, shkoj na i morëm 30.000 dollar shpejt. Veç pak, tash për me marr 30.000 dollar. Ju jua ardhën zjar fiksat. Po pa, pani, tu ja u jek flokën ini. I kum përzit ta mati. Po do nikshë me gjë uj për mi, na shtap shtana i kosh, shon tas kohë. Okej, okay, dolëm jashtë. Tash nuk e kam Golf 2-shin, që ato problemi për e morëm nëjë Bugatti, edhe shkoj nëjë morëm 30.000 dolar. Që këtë pisi edhe një rejtor gjollë. Ik, ajde të Bugatti, jo e morëm qëtë Bugatti në këto. Hypëm shpejt edhe shkoj na, i morëm 30.000 dolar. Për me i morë 30.000 dolar, du të morë të një parking që është qëto. Që nuk i bjanë shumë largë, mëno me hi edhe shkort besaj, që po pravaj. Që sose pas në vozit këtë Bugatti në GTOs, nuk e mojnë men. Jepi. Oha, ja futa miles. Kur hina në herë dytë, se që u presh në herë të pora e parti, ku marru me qitë galdyshin, se isha orë me galdysh. Jo, që i knej, që i kodi ku nashtë, okej. Okay. Jo, veç pak, që të anjë të otër djemë, ndo këtë kodë qëtë misiona, bënë me mytë presidentin qëtë, pa e kina kryat vidja. E ku mbo me një herë si avlen me vëfrap. Okej. Okay. Tek shyrëm. Apo na japë 30.000, që qëtë janë, veç edhe pak. Ok, që ku pëm prej si ndi jam bonda, veç të parkoj, uf, arkeri, furt, so. Po i mirë që kjo. Pe marrë që ato që mës me shku me kërë shtrejt, se me shku me kërë shtrejt, tojnë pas ke por e bëll, ne që dhe kjo ko gjej shtrejt, po me shku me fërë shtrejt, tojnë pas ke por e bëll, s'po t'ja pëm hish. Kusa kjerë, ja. Që shta janë di jam ata tipat që mi ka njatë 30.000 dolar, për me myt ata tipin. Apo mi jap një forët, i mora forët, foundation. Që apo kështë një mrallë tjo për t'i shka? Të këshyri më rrej me qëta. Pre dhe shpak, ku kam në jorën të hojrit, ajde me alti. Ja u rrej e shefin, hupni atje, hupni. Kini shti me hup Golf 2-shin. Që që ka të muqua pet. Qed jem, tratia nej, trati kënej, Steve-in e mëtëm. I mëtëm edhe këta. Që ka vedjen që s'ju ka për qy, bajni shumë like edhe kësmet kina më këthu edhe me tjera. Edhe i shokon mision një tjesh, vish po ta shef me bo për shefi. Që s'ju ka për qy, bajni like edhe lem një komente në i loj misioni që a keni po në ikon ose në i dej që a keni me bo e bojmë kësmet për vikend, po edhe pse jo më vazhdem, jo të arshme. Tung tung, shumë vidin arshme.